Kryeparlamentari Alindi Tani Kollalla duri që nga detyra. Në seancën e fundit parlamentare, numri 1 i kuvendit vendosi të përfundoj rrugtimin e saj 3-vjeçar si rezultat e një situate personale shëndetësore. Ajo tha se kjo gjë ia bën të pamundur ta kryej detyrën e lartë të funksionarit të dytë të shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë kërkon. Jam përpjekur të jap më të mirën çdo ditë për të siguruar mbarvajtjen e punës së këtij parlamenti, pa e hyrë në hak askujt në këtë sallë. Nëse dikujt i kam krijuar një përshtypje tjetër, e siguroj se nuk ka qenë në asnjë mënyrë qëllimi im. Nëse mendokënd kam gabuar padashje, i kërkoj ndjesë. Nikola falenderoi të gjithë administratën e kuvendit për punën e madhe që bën çdo ditë në mbështetje të veprimtarisë parlamentare. Dua të falenderoj të gjithë punonjësit e shërbimeve mbështetëse për përkushtimin e tyre në punë. Dua t'ju uroj me gjithë zemër të gjithëve ju që të keni motivimin, angazhimin e shëndetin e plot për të vazhduar misionin fisnik për fajësimit të shqiptarëve. Po e mbyll me lutjen që të mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshiruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Rindita Nikola u zgjodh në krye të kuvendit me 79 vota pro, më 10 shtator të vitit 2021. Ajo pasoi në detyrë Gramos Ruçin, i cili vendosi të tërhiqej nga politika.